diploma, mirë se erdha. Ne si që të kemi një investitor më të mirë në këtë event. Më thuaj pak ti jo shpesh vjen në Red Carpet. Vinë për shkak se çdo joint dedikoj brezit të rinj, sidomos brezit që kanë lidhë në mas ordres natës, edhe sonte me këta tri individë të njerëzve të mështuar. I bën një gabim, bashortën ku e ke? Fatkeqësisht nusja nuk ka mujtë sonte me ordre dhe vajza dhe më vjen shumë keq. Kaloni sa orni. Roma. Sonte me qenë sa është fest, nuk do e shoja skrytorin e Gjilonit që s'ka ardhë. Jo, po s'banë se ju e dini që unë kur nuk shoja Severin, s'pe shoj që s'pe në animon kur kjo ministria e a kulturës. A e këni po asë ndihmon muziken, asë ndihmon teatrin, asë krejt janë foqë a zezë. Bilish ko mirë me bona një ministri detit, pëse s'kem heqë mi a morë ty në Shqipëri. Neroni kure ka kollë Romën, e ka pytë këshiltarin e vetë, i ka thoa, këmë bo mirë që këmë kolla, i ka thoa shumë mirë, veç populli Romës nuk ka me ta falë kur që ja ke kollë shpirtin, zemrën, edhe kulturën, edhe librat. Qeveritarve tonë të mbas luftës nuk kanë me a falë artistat tonë, muzikantat, rinia jonë që na kanë kollë çdo gjë që quhet kulturë. Dhe për ta përcaktu nivelin kulturor të një populli, shikoni në çfarë gjendje janë vorrezat edhe teatrët tona. Ne jemi i vetmi vend që s'kemi sallë të koncerteve. Prandaj që më smjullohë shumë kështu e duke falenderu Ziko TV, që ka bo këtë manifestim kaq madhështor, une desha me tharë syja pëse jemi vonu sonë të pak në shfaqen shtë artistat të Shqipëris në kanë këty borqen, se ne jemi dy Shqipëri bashkë në një, dhe me honë Shqipëri e që i këtë Shqipëri nën ish Jugoslavi, të gjithë shqiptarë që kemi qenë nën ish Jugoslavi, jemi gjysma e Shqipëris dhe gjysma maton. Me qenë se i sa buletini është vonu edhe ka ardhë me vones në Vlorë, në Shpallin e Pavarësisë edhe këta jënë vonu sonë të thanë hajtë javë këthejnë aborqen. Falënderit shumë, e une po eftoj një mikesh time që do dojë qmimet me mu, është shumë e bukur, ju garantoj me paspos në flamur gjatë luftës dhe në Beogradi shumë hima sajna. Ashtë Besa Gashi. Këm pas thonë luft ty në të Shqipëris, mi avqit në flamur leku në morën Greqinë, neve femnat e bukra e morën Beogradin. Hajde, Besë. Falënderit edhe njerë, Ziko, dëshiroj veç një diçka t'ja u them artistav nga Shqipëria ma tonë. Ne shqiptartë në keton kufirit, jemi arrestu e kemi vujt burg vetëm pëse kemi dëgju Radio Tiranën dhe kemi shiku televizionin shqiptarë. Në dha Zotit që sante Ziko në bashkojt gjithve, rënoft kombi shqiptarë dhe rënoft Shqipëria vogël edhe e madhe, a dyat. Falënderit. Mirëmbrëma. Të dashur artist, të ardhur nga gjitha trojet shqiptare, mirë se keni ardhur në këtë spektakël kaq madhështor këtu në Gjilanin e Kosovës. Janë artistët tanë që i kanë bashku gjitha trojet shqiptare, që i kanë qpu edhe tunelin, i kanë kufit i kanë bashku, disa dhe demarkacionin kanë shku sante me shiku ku da e vendosin. Edhe sante përshojmë bjesh këtë nemëra gjithandej me artista. E sante nuk do flasmi për politikë, sepse edhe krytari sante ka ardhë këtu jashtë politikës, kemi edhe Partisë Demokratike të Kosovës. Një e mirë ashtë se gjitha partit përfundojnë me të njëjtën shkronjë në fundë. Të në për dë kë, lë dë kë, a kë, kështu që jemi gjithë bashkun.
Gjithë jemi të bashkuar. A kanë thonë mësë me dohli ashtë skenarit, mund kanë thonë mësë me shohë, sonte nuk do shohë, po është problemi, dishta diçka na gazetartë, në me kogja rënca jena. Po thua? Jo s'po thamë, po që për në ojzin, që kanë shkru gazeta, të isha o dek njeri, sonte dulë në ojzin dhe këno i këto. Në përshëndetje për në ojzin, a? Jo, grejt! Bile, Qështëshë në plagos, nojzi, thashtë tja dhomë të bojmë veteran të luftes. Edhe në vend, nojzi ta këshëm dhoni penziona, edhe pse kryministrën e kemi shumë kështu ko pratës, po e pare kolaj. Nuk ko ma keqë se me pos kryministrën ekonomisë, se si e pare kolaj. Po qeveria s'po ne apë shumë pare në artista, po s'ko gojnë. You love Kosovo? I love Kosovo. Okay. Je dua. Po, në thashtë që... A këmë dëgju për demarkacionin? Did you heard, or you heard about one conflict between Kosovo and Montenegro? So I look Kosovo here, Montenegro here, so... From tonight we have only peace, huh? So yes. Thank you very much, shumë faleminderit. I love you and I love Sweden. Aww, je dua Kosova. Okay, faleminderit shumë. Faleminderit shumë, sukses Eliza për ju. Faleminderit. Suedeze, me mujtë krejt nuk se qëtu i kësha bo. Të mdoja, të bukra, a? Edhe na djem të kemë syreta, dhe t'ja nisin me full. Krejt në alonshin suedisim, sëjshëm suedesht, se kështu në shishin të bukur. Kër janë nishëm me full suedesht, tani thash vetë me veti, nështë ta e pot, kër dulë mërejnë ataroku, thash me pot Gjukanovici, 50 hektarë, komë në i folë për ta. Se dhaja është i parë kurvoni, Gjukanovici. Enca, mirë se vjenë. Roma. Mirë se ju gjenë. Gjilan. Qenë ke ma e bukur se në videoklip. Falemderit. Për zotën po. Mashallah. Mashallah. Pendroj mikrofonin me shumë. A dhe ti ko ke ma e mirë se sa në televizor. A, falemderit. Ne na prishin ftyrën që lëmesh ta televizionet. Po, dhe kalzoj u krejtën. Që shpunojmë na vetë zote edhe. Me më vetë mu gjithë notën s'kendë kësha mojë. Se besoj që e kështë ndru me ka qushën. Që edhe lukëta me shpo këtë zëpë i gruje me këshyrë se krejtu shkri shkrejti. A të shojmë të nominumët? Se ajo i thëtë të nërëj bravën e derës me këshyrë shumë. Ko i shi i komë në Prishtinë, shtu që s'ko a rezekë. Po kjo i gjilon e tërë në Prishtinë, li. Me ko i drenice se mëro në Prishtinë të pranoj, a mo gjiloni. E, hajtë ajde se me ty kam punë, hajtë. Hajtë kërë. E, para se me folë, kë, veçdo mjë kalëzhujë diska nështë asë dini asë nuk besoni, qaj teksti ma e mirë nona se e bia pi vjerës tonë e udollë. Pi bjurekët e udollë. A, pi bjurekët, a hajtë pra. Milaj me shme të thonë që i e pjesa ma e mirë. Pjesa ma e mirë emisionit jetë, normal që i ka të vëdukën shumë bukër. Nderit. Mirë që se pas në morë grunë me vetik se këtu po ta hajka me djallë. A, bra, e... Po dhe shazotë, me fotografia, me seneme. Po dhe aja valoj, tash dorën zemër. So... Gjishtin... Parim dire shumë... So are këm një në ti, kër i bisha ati senë, që të i senë, tajus? Shumë senë i këm shu, kër i më koni vagil. Po... E, të i thonë ata, më i nore, të këshëm pos dikon. Mu e ty në këshku shumë e pos një emisionu në ti. Jo, brëse, i këshin rru kanolet krejt në Channel X ishin dollë, po leja të farë në... Po thua, e? E, për me qëto mja qënë urës, a qënë nësë këmë problem? Qësh mja qënë urës? Mja dërgu të lutëm. Këta ka regjime Kosovë, për shërë zotin. E, këto i kanë me kundja këto qika të në lofet. Në të Prishtinës. E, Milajem, që ta është këna me fëtu një qikë shumë të mirë këtë në skenë. Për qikë nuk e di, femën të garantoj që... Mirë dhe femën? Ajde. Okej. E fëtojmë Morena Tarakun për mendojnë që... Në gëzë dalë qikë nejë. Best hip-hop. Mësek. Të shkoj për masë që shtë dejnë malëzi. Knaqësi me marë që menë, po knaqësi është ma shumë i dekoru kolekt. Valoj, Morena i bosi vera kuqe. Edhe krejt vjetë, po të shkujnë bëth prapë. Palim derit, komplimenti i mirë është kë. Për një me, tash, t'ju kalëzhej diska, në Suedi ko femna të bukra, normal. Kam qenë bajegin gjysme në botës, veç femra të bukra si shqiptarët në botë s'ka. Edhe unë pajtona me ty.
sonte e kena marr bukën se boll po del. Lobi knej, lobi anej, a beso ka erdh frigoriferin me cilu të qa po ndel lobi. Atere lobi anë skerë, një duar të rëkitje, lobi një se vjen. Enca, hajde se ma heret nga të midajimit, kje kështë që të avojmë një selfie bashkë të rejtë. Oj, kuku, për neve isho la dona për i grusë me sonte. Edhe një matë mirë, edhe një matë mirë, bon edhe një matë mirë. Edhe një matë mirë. Spipurna dora lobit, o. O, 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 opa. Sonte ki mund da për i grusë. Valla, Milajim, qëtashë, jo mu do, po mu të ranu. Po, e din gruja kur të puthin, femnat move të qëqona të puthin që ashtu. Falënderit Enca shumë, I love you. Erblina Baleci, do në thonë është gazetare në portalin Express dhe në Express Rose. Me qëllim për i notit berotit të ka bo. Sigurisht të e di që është portalin maj ma në Balkan dhe që i kena mujt që moti. Ma stemit. Kretë po me vjellë në shkrimet, që është maj njore. Mila e ma po do kënë këngëtasht i shkrimet që është dhe nditim na në portal. Po ve që në mësu me vjellë pe i meje, kretë shkrimet po me vjellë në. Nuk është e vërtit. Pe i Malizi, karë. Rënit, Malizi? Po, dhe të jesë shqiptarët Malizi, Milejmë. Po, dhe po, po ti përna basherë në kufi, po s'korënës. Jo, jo. Po, afer kufinit, është shumë e vërtet, manej. Për punën e këtyne të ekspresit, që ka thamë një milion, zdi që ka njeva mbra paskene, ju a këni po me kaloshën, javë kumftof 3 milion klikim e i kamë. E në vazhde mirë, ftojmë përfaqësuesin e radio televizionit të Kosovës. Unë po ikë qëtarë se ata si dora i heqë. E di. Unë edhe qeveria vetë vendosja me mujtë këta, me patë ligjona i mysëm. Artist të dashur, publik, teleshikus të radio televizionit 21 edhe Ziko TV. Nga Hollywoodi kemi ftu një aktor shumë të famshëm, i cili është befasi e mbrëmjes, që do vije sonte për para jush, George Clooney. Hello sir, good evening. Hello. How are you? Unë jam Enisi, kjo... Enis Music e ardhë. Në zë jatë din me s'ki ju një me, se ju në Shqipërives në tërë. Në më rahat tërshë. A ka me kalëzu i sekret që ta vështë mësë të mbarajsh ku dalojnë femnat e Kosovës me të Shqipëris. Mësë të ti farinderoj gjithë juve së të mos fanë sa ton së të mos fanë sa ton. Enca, ti ndoshta e din që e kam nusën nga Shqipëria. Jo, nuk e di. Ma dërgoj një mesaj edhe tha që eftojnë ndark përshka këtë inspirimit, se e din që sante... E paske nuzan open-minded. Do kërsosin kusinjat, se të na këtë nërë brezë jam si që të shumë me vlu kusinja u bajke diqka. E do mi kalëzu nojzi diqka. Shikoj vojzat kosovare, edhe vojzat e Shqipëris vetëm këtu dalojnë. Se këtu merën me natë, tona të nuk mola janë ma gjota, janë pak ma rafsh. Falënderit shumë. E di që i vëzija s'pajtohet me mu, nalë t'ja sho grunë. Jalla pajtohet. A kam drejt i vëzij? Po ty një që nërë grunë tamë të radio për shikon të ashtu një herë t'a poshtë omen, hajde. Ani t'u thonë një kolegi këti në zonë, vëzë puna jote e këqësha televizionin e Shqipërisa. Dhe t'u thonë komplimente dhe i vëzija, vazhdojmë. Mela e mirë. Jo. Po shi është valla, diska ka fundi. Ku me qenë mirë, ofër Enzës, ta shpedi pëse ka posë në Shkupe në Kosovë tërmet, se ardhë kjo. Që shedi unë në sekret, të gjermanisht fulë, në qanë gjithë nusja të kapësirë. Filurama, mirë vete. A që shto? A që vetë këtë që apëtojnë? Në alën tjetër për Gjavolë. A, falëndi. A, si drejqë. A përshë se ki burën bashë burët mirë. Për që ato dhe ku morë, nuk e këm lo vetë. Nuk e lo vetë veç ditëm kur punëm. Mirë se këni ardhë. Që se mundën e me ardhë pak ma. U shko ku ndryqimit. Për nderit. Nuk si asko nevoj, se ashtë e regullume, po... Kryetari pak. Nuk e lo vetë. Ha?
Për dy për dyja më shkaku i ftyrës, shto më tashtë ne po duke me bukur, edhe fitu sashtë. E dhe kaqë. Lojzi. A e shte gjelozja. A e shte stili primit. A je si mami, a si babi? Ha? Si Lojzi. Jo mi reki. Edhe boj zem krejt në ima bozit për njënë. Se pat lot. Dëshiroj të them diçka kështu publikisht. Shpresoj që kam dhonë atë maksimumin tim. Arsyeja që kam marrë sonte me udhëheq këtë spektakël i kam dy arsye. Arsyeja e parë është babai im, i cili ka punu gjysmën e jetës në Gjilan, në Mrav të Binqës edhe në Soliter të Gjilanit, që vërtet më ka bën me dashtë shumë Gjilanin edhe rrethin e Gjilanit, dhe arsyeja dytë është e madhja e Dona, që është një producente fenomenale, që ka marrë edhe falënderit e Dona, falënderit familjes tonë, falënderit Ziko TV edhe gjithë juve që jeni sonë. Të dashur artist, të ardhur nga gjitha trojet shqiptare, mirë se keni ardhur në këtë spektakël kaq madhështor këtu në Gjilanin e Kosovës. Për mu ka ndoshta shumë njerëz thanë që kam qenë në elementin tim, e thashë edhe atje për hirë ndoshta që gjatë tërë kohës e kam mendu thellë në shpirt dëshiren e babaj tim, edhe ai më ka ushqy me dashurin ndaj Gjilanit, sërë kam dollë në skenë kam mendu të kaj, edhe ndoshta bashkë me shpirtin e ti kemi dhëtë diçka të mrekullueshme për publikun sonte edhe për artistat, edhe nuk po e tham kështu me lojka, po kam qenë shumë krenar që në kraun tim gjatë të të majtin keni prezentu ju bashkë me më, shumë falimderit. Ashtu, falimderimi është i dyanshëm, edhe shpresojmë që... Falimderoj shumë me Donën edhe Ziko TV që vërtet është i vetëmi organizim i artistat që bëhet në Kosovë, shumë falimderit. We'll be right back.